Asje që doni ndani me ne, qëndrime apo denoncime që doni të bëni, ne kemi numrin e telefonit hapur tani momentalisht, kështu që mund të presim telefonatat tuaja për çdo lloj shqetësimi apo qëndrimi që doni ndani me ne. Presim telefonatat e para në këtë pjesë të tretë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mëngjes. Përshëndetje zotëri. Duke ruajtur ditë të mbar dhe punë mbar. Faleminderit gjithashtu. Urdhë. Unë më shkas dhe ishe interesuar. Po? Jo për të marrë me politike dhe me punët e tjera, disa tjerëve, po e problematikat e ditës. Po. Në rastin konkret. Më shkas nga urdhri i ministres të mençme, lidhje me bllokimin e motorave elektrik. Po. Në është bërë një faktor shumë e rëndësishëm në punët e përditshme, lëvizja dhe qarkullimi. Nga që është dhe shumë e vështirë nëpërmjet këtyre shërbimeve të urbanit. Po. Po data 11 sot, nesër bëjnë 2 muaj, edhe nuk kemi marrë asnjë përgjigje çfarë do të ndodhi me ne. Juve ju kanë sekuestruar mjetin? Aktualisht mua nuk më kanë sekuestruar motorin. Okej, po. Po problemi është se duhet dalim të qarkullojmë që të përmbushim punët tona ditore. Po me çfarë po lviz këto kohë? Po jemi mësuar kemi marrë bicikletë borxh dikujt. Edhe me atë po lëvizim, po shumë e vështirë se. Të kuptoj. Motorin e kam, unë flas për vete, se ka dhe shumë të tjerë. Po, patjetër. Motorin e kam bler të ri me faturë tatimore në të gjitha. Kur në rrugë të Tiranës, jo më lart, shohim çdo ditë lëvizin monopatina, mosha treja, motora elektrik. Nuk di çfarë bëjmë ne, jemi një kaos. Nuk kemi prek vetëm ne si individ. Patjetër. Jo, ishte një formë, një alternativë transporti shumë e mirë, të fakt them drejtën, pavarësisht problematikave që mund sillte, po edhe e lironte disi trafikun duke pasur parasysh që transporti urban është pak i vështirë dhe jo aq i shpejt siç duhet, edhe transporti urban është vetëm një alternativë pa pasur metro apo tramvaje, ishte një zgjidhje shumë e mirë. Kështu që edhe unë të kuptoj shumë mirë, zotëri, po. Jo, dakord, po është problematika që ne s'po presim përgjigje, se kjo ishte një mbyllje përkohësishme. Të kuptoj. Ne presim përgjigje çfarë do të qofse këto motora elektrik. Ministria me që shteti duhet t'i tarifojnë, duhet t'i taksojnë, duhet t'i targojnë, ne jemi të gatshëm t'i takojmë, ne s'na pengon asgjë, s'na kushton gjë fare për çdo lloj pagesë që duhet kryejmë. Të kuptoj. Lëviz një motor, po themi me benzinë, shumë i vjetër, ka 30 vjet, 40 vjet, motori që unë kam blerë 150.000 lekë të reja motorin, me kushteve teknike elektrik që s'kemi as ndoti as zhurmë as gjë, rri bllokuar për 2 muaj. Të kuptoj, zotëri. Kjo është gjë secili. Deri në fund të këtij viti kam bindjen që nuk do të ketë ndonjë ndryshim apo ndonjë njoftim paraprak. Kështu që mbetet pezull siç është. Nuk është vetëm interesi im, është interesi shumë qytetarëve që preken. Me mira, unë thash e kuptoj shumë mirë problematikën tuaj, edhe pse vetë nuk isha përdorur si tyre. Faleminderit që e ngritë si shqetësim, përshëndes. Faleminderit shumë. Ture gjithë mirat, presim i tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mëngjes. Përshëndetje. Si jeni zotni? Mirë, faleminderit. Mirë qofsh. Faleminderit, Si moderator do të respektoj për punën që bën. Faleminderit shumë. Urdhë, më thuaj. Më vjen keq për këtë emision mëngjesit se ti je një djalë që duhet respektuar nga gjithë personat që flasin dhe ata që të dëgjojnë. Qa nuk shkon? Qa të vjen keq? Çfarë ka që duhet përmirësuar? Për valangat e 41-shit që dalin, flasin, nuk din qa flasin, nuk din qa thonë. Janë persona që dalin çdo ditë në telefon, vjen keq ti unë e di që ti nuk e din kush po të thret në telefon. Po flasin nga gjona që as e din, as e njohin, as e shohin, janë do pleq që është gjëna sepse njeriu po të plaket është krenari, ja ka dhënë Zoti dhura. Po të arrijë në shkallë, që ai të arrijë në shkallë, që ai të humbasin gjithë jetën, duke dalë i zhgënjur, sepse është i zhgënjur. Është i zhgënjur.
Dhe më vjen keq. Por dalin flasin për Sali Berishën, dalin flasin për Edi Ramën, dalin flasin duke di që 90% asgjë s'vijnë. Asgjë s'vijnë. Tani qasja ju e cila është? Ju e si e shini? Kjo është e emja që unë flas se unë s'm dalë për me bo politik, as s'm dalë për me bo me veprim negativ në televizor. Jeni djallë që i je moderator që gjithkush ka knjasi me të pa dhe me të bëgjuar. Po të persona që dalin, flasin pa dignitet, pa figur, pa me largu nga telefoni, me amyll ma që ki në dorë, bravo. Të kuptova. Kaq, unë të rejshmet, falenderit, gjithashtu gjithë mirë edhe juve. Edhe pa shfaqen e ba gjithë jetë. Falenderit, gjithë mirë edhe ju të përshëndes, suroj gjithashtu dhe ty gjithë mirë që morove mua, falenderit. Në studio tanim ka ardhur një zotëri simpatik, një, nuk e di, mjek i jashtëzakonshëm. Doktor Shkëlqim Balili, përshëndetje doktor. Përshëndetje. Si jeni? Si jeni mirë? Mirë, falenderit juve. Gëzohem shumë që të shikoj mirë, të shikoj shumë të ri, shumë vital, shumë simpatik edhe shumë i këndshëm. Falenderit shumë doktor. Je kështu, je vitalitet vërtet, e shprehtë. Falenderit shumë doktor, tani sot diskutuam paraprakisht që të flasim për një temë e cila besoj që ka interes të madh publik. Unë e shtrova në diskutimin paraprak që patëm mbrëmjen e dieshme që të flasim për arsyet e infertilitetit e meshkujt dhe ndoshta si testohet apo si provohet. Tani, shkurtimisht për që ndoshta eficient me kohën, cilat janë problemet kryesore që kanë meshkujt apo shkaktarët kryesore të problemeve të fertilitetit e meshkujt dhe pastaj të hymë tek pjesa e analizës dhe si veprohet, çfarë duhet të bëjnë. Tani, kjo është një temë shumë e rëndësishme, temë shumë interesante, unë të falenderoj shumë për këtë, sepse një nga faktorët kryesor të një problemi shumë social, shumë i rëndësishëm, shumë i madh në Shqipëri, që është infertiliteti. Dhe me thënë, Shqipëria kohët e fundit është populluar, dhe ajo që është më interesantja, janë ulur lindjet, dhe unë kam kontakt të përditshëm po thuaj me pamundësinë e arritjes së shtatzanisë. Pra një çift ka shumë raste që përpiqen për të ngelur shtatzane dhe nuk arrin dot. Dhe sot shkenca e ka vërtetuar që janë shumë faktorë që ndërhyjnë, por që në kuptimin e një çifti sot përgjegjësia është 50-50. Dhe 50% është zgjidhja e ekuacionit mashkullor për këtë problem. Dhe kjo ka të bëjë jo me performancën seksuale, kjo ka të bëjë me një element tjetër më thelbësor, më të rëndësishëm, që është shëndeti riprodhues. Dhe faktorët esencial të shëndetit riprodhues janë tek meshkujt ka disa. Për shembull, një nga faktorët kryesor që neve i vëmë rëndësi të madhe shumë të mirë është temperatura. Temperatura? Po, temperatura. Pra, është një gjë që duhet kuptuar dhe ta kuptojnë që të gjithë ata që na dëgjojnë, që Zoti testet, skrotumin e ka nxjerrë jashtë trupit dhe kjo ka një kuptim plot, është diskutuar dhe shkencërisht dhe temperatura lokale është shumë e rëndësishme për funksionimin e spermës. Dhe sperma që të krijohet nga testet duhet patjetër që të jetë nën 3 gradë nga temperatura e trupit. Kështu që të gjitha momentet kur ne kemi një temperaturë më të lartë, atëre sperma pushon. Biologjikisht ke testit që janë organet endokrine mashkullore që prodhojnë spermën dhe prodhojnë testosteronin, hormonin kryesor, thelbësor, ka dhe një gjë që testet janë ato që paraprinë prodhimin dhe maturimin e spermës. Është një organ tjetër në anë të testeve që quhet epididymis. Atje janë faktorët si tem furra ku piqet sperma, se sperma ka disa faza që piqet dhe në këto raste kur temperatura është e lartë, atëre çfarë ndodh? Për testet duhet të jenë të tilla, sepse varet nga të mbathurat. Të mbathurat duhet të jenë jo të zeza,
duhet të jenë jo të shtrënguara, duhet të jenë jo poliester, është bërë një studim në 2019 dhe janë mjekuar mbi 2000 ca meshkuj dhe është parë që tek ata që banin të mbathura poliestri, në skrotum nga fërkimet krijoi një rrymë elektrike e cila ndalon të spermë deri në azospermie. Kështu që të mbathurat janë të domosdoshme, të jenë të lira, të jenë të bardha, të jenë me hapësirë që të krijojnë freskun, të krijojnë freskinë. Pra, problemi është freskia. E para, e dyta. Pra, veshja është kryesorja. E dyta, mbajtja e ambienteve të nxehta, për shembull, vaskat e nxehta, ata që janë bërë studime, nëse lahesh 3 herë në javë në një vask të nxehtë, sperma ka dobësim shumë të madh. Pra, kontakti me. E dyta, zyrtarët që rrinë me orë të tëra në makinë, shoferët që kanë sedilje të ngrohta në makinë me orë të tëra. Pra, sediljet e ngrohta edhe të ftohta, ngroja dhe ftohja. Po dhe sediljet, do vetëm dojnë të janë në zyrë me orë të tëra. Është e kontraindikuar, si thua, sepse krijon një temperaturë më të lartë. Dhe kjo temperaturë po kaloj 37, ndalon sperma. Kështu që kjo tek sediljet për shembull, është edhe ftohta apo vetëm e ngrohta që ndikon? Sediljet e ngrohta, po dhe ka një gjë që një shofer që është i trajlit dhe punon 20 orë, ose 10 orë, nuk ka rëndësi sedilja, vetëm qëndrimi pozicioni i ngre vetë ngrohtësia e trupit, sepse kërkohet një kondicionim që tjetë 3 gradë më pak. Ose njerëzit që shkojnë për sauna, që bëjnë një ngrohje, dhe ato kanë probleme të kësaj natyre. Ngarja e biçikletës është prapë me probleme, sepse ka një kompresion të vazave dhe ka një fërkim të madh. Dhe çdo faktor që shikon një temperaturë lokale, dhe unë prandaj ju them natyre, Zoti u ka bërë testet jashtë. Femrat i kanë brenda, ama testet janë shumë të ndjeshme karshi temperaturës. E para. E dyta është gjumi. Gjumi është element thelbësor. Gjumi ne nuk duhet ta ndjejmë që gjumi është elementi thelbësor, është prioritet jetës. Pa gjumë s'ka jetë. Dhe ne jemi njerëz që ndoshta abuzojmë shumë me gjumin. Gjumi duhet të ketë atë cirkadienin biologjik dhe ka rëndësi, jo vetëm që gjumi tjetë 5 deri në 6 orë i mirë, i thellë, i këndshëm, por ka dhe rëndësi ora. Pra, ajo është cirkadieni i ritmik, biologjik. Të flëm kur bie dielli? Duhet flesh në të gjithën orë dhe normalisht gjumi duhet jetë në orën 10 dhe duhet qësh në orën 6. Dhe mirë është që të bësh një gjumë të thellë, në një kohë që të kesh një dhomë të këndshme, të jetë një dhomë e errët, të jetë dhomë e gjimu do të jetë e veçantë dhe mundësisht të krijohet sepse kjo ka një gjë, tek meshkujt ka shumë vlerë. Gjumi riprodhon hormonet. Gjumëri e rregullon metabolizmin, është pushimi, është antistresi dhe fundit është që në gjumë është vërtetuar shkencërisht ripunohen të tërë hormonet, dhe kryesisht testosteroni. Testosteroni është hormoni esencial mashkullor që nxit edhe spermën, do të thënë shëndot spermën, rrit spermatozoidet. Faktor tjetër që është shumë i rëndësishëm është dieta. Dieta është kryesorja. Ne duhet të shikojmë një faktor që kërkon një ushqim të mirë, që të mos jenë ushqimet përpunuara, të mos jenë ushqimet të shpejta, të mos jenë ushqimet paketuara, të mos jenë ushqime të cilat janë me pak proteina që nuk kanë aminoacide ose që janë dieta perëndimore. Proteina është e rëndësishme? Dieta është faktori esencial që rregullon jashtëzakonisht shumë problemin e prodhimit të spermës. Dhe në këtë duhet eliminuar të gjitha tëmblet, të gjitha fast foodet, të gjitha pizzat, të gjitha Coca-Colat, të gjitha legjet e sheqerosura, të gjitha mbërsirat e tepërta, të përpunuara, suxhukët, këto sollamerinat, të gjitha janë ushqime të përpunuar, makaronat, orizi, byrekrat, mielrat, të gjitha. Duhet të merret ushqime të sakta. Ushqimi sakt është veza, është peshku,
është mishi pulës, është mishi viçit, kërpudhat, farat, arrat, bajamet, shumë farat e kijes janë shumë njëra, një mashkull mund të marri 5 ara në ditë, bajame, farat e kungullit, pastaj perimet, fruti më i mirë sot është molla shega, është perfekte. Dhe në aminoacidet kryesore që përdoret janë vetëm peshku, veza, omega 3 është elementare. Duhet që të krijohet një dietë e këndshme në mënyrë që njeriu të sigurojë aftësinë. Një problem tjetër është i jashtëzakonshëm është që duhet të eliminohet duhani. Duhani është elementi kryesor i cili na jep problematik me spermën. Duhani ka studimet e fundit që nuk lejon spermën të notojë, e mban vend. Duhani, sidomos duhani i avullimit me atë lëndën ose cigaret elektronike, ato janë akoma më të dëmshme se duhani tradicional. Ato japin defekte në total prodhimin e hormonëve të progesteronit, të testosteronit. Faktor tjetër shumë i rëndësishëm edhe alkooli, po duhani është prioritar, mandej unë në klinikë kur më vinë njerëz që pinë duhan, ju kam thënë shkëputën marrëdhënie diplomatike me mua që këtu. Jam i pari në Evropë që jam armiku i duhanit. Dhe çdo mashkull që vjen aty se ka probleme me fertilitetin, duhet lërë duhanin. Dhe faktor është alkooli, por alkooli është jo ai që duhet pritet, se në një datë lindje në një gjë mund të pish dhe pak alkool, verë të kuqe kështu mund të marrësh, por një përdorim i përhershëm. Po lam alkoolin, duhanin gjithë do vdesim me stresit. Është shumë i dëmshëm. Dhe ne kemi dhe një faktor, kemi dhe suplimentet që mund të japim. Suplimentet për të rritur aftësinë e spermës. Dhe kemi dhe suplimente që janë bimore, që janë pa dëmshme, që si thua mbezin motorat e spermatozoidit. Spermatozoidi është një qeliz shumë interesante, është një qeliz që trupi e prodhon, ashtu si dhe femrat, dhe po kjo ka një detyrë. Kjo do të jetë sportist, kjo do të jetë marins amerikan, që të kaloj 7 metro rrugë nga vagina deri ke veza, dhe disa pishina olimpike me notë që të vejtë kap veza. Kështu që në këtë rast ne kemi një supliment që është koenzima Q10. Koenzima Q10 është një supliment i shkëlqyer sepse unë e kam thënë dhe njerë, trupi njeriut ka 50 trilion qeliza. Dhe këto qeliza formojnë indet, formojnë organet jetike, formojnë zëmbrën, trurin, mëlçin, stomakun, jetë. Dhe në këto organe, në çdo qeliz, ne kemi centralet e vogla elektrike dhe kemi ato fabrikat e vogla që ne japin energjinë dhe që quhen mitokondria. Dhe mitokondriat japin jetë gjatësinë, japin energjinë, është njësoj, sikur në këtë mjedis të bukur që jemi ne, të mos ketë drita. Atëre, këtë ndriçim, këtë elektricitet, këtë termocentrale, i kemi pothuajse në çdo qeliz ka 2000 mitokondrie në gjithë trupin, dhe këto japin energjinë. Dhe këto mitokondrie, si thuash, stimulojnë motorat e spermës. Dhe sperma fillon edhe vitalizohet. E dyta është omega 3. Omega 3 është një supliment që mund të merret me peshkun. Sot ka një situatë shumë të vështirë, sepse kemi një sundim të plot të substancave toksike, të substancave që janë endokrine, të jashtme, që japin shqetësime. Sot është vërtetuar që 50 trilion plastik është në Oqeanin Atlantik dhe ka mikroplastikat që qarkullojnë. Dhe 2 nga peshqit që kanë më pak zhivë, dhe këtë substanca është sardelia dhe salmoni i egër. Kjo që sardelet sot është një ushqim famos, thelbësor, që ta marrish ke te dyqani ose tek ato konservat. Me vaj ulliri mund të përdoren 2-3 në javë, është një ushqim shumë i përsosur, sepse sardelet kanë vitaminën D, kanë vitaminën E, kanë edhe vitaminën D3. Doktor, kemi edhe 4 minuta kohë. Çfarë duhet bëjnë? Domethënë testimet që duhet bëjnë
Atere, testimi parë esencial është spermograma. Spermograma ose analiza e spermës. Sperma është e vetmja që vë diagnozë dhe testimin e aftësisë të pjellërisë. Ne kërkojmë 3 ditë pa bërë marrëdhënie, bëhet sperma dhe sperma bëhet spermograma dhe spermakultura. Spermograma studion vëllimin, sa sperm hedh gjatë ekulacionit, unë po ju themi gjëjve. Çdo mashkull, çdo sekond prodhon 300.000 dhe në një marrëdhënie seksuale hedh 300 milion sperm. Atere, do shikohet volumi, sa hedh, norma është 2, 3, 5, do shikohet përqëndrimi, do shikohet koncentrimi sa sperm ka, shikohet lëvizshmëria e spermës, shikohet vitaliteti i spermës, shikohet njëkohësisht edhe si e ka morfologjinë, si është forma. Ata njerëz, ata meshkuj që kanë një morfologji mbi 4%, 4, 5, 10, 15%, janë thelbësor, janë shumë të mirë dhe kanë një shëndet të plot. E dyta, sperma duhet të jetë 60-80 milion duhet të hedhi. Dhe në fushën e parë, në shpejtësinë e parë, duhet të ketë mbi 50% të shpejtë. Dhe duhet të ketë shumë pak të palëvizshëm dhe ketë shumë pak të lëvizje progresive nga data. Duhet të jetojë mbi 48% dhe duhet të ketë morfologji 4%. Dhe sperma është elementi esencial i cili ne na jep mundësinë e aftësisë dhe të shëndetit të prodhues. Dhe spermën ne e bëjmë jo për të parë problemet e performancës seksuale, sepse meshkujt shpesh nuk e bëjnë, thonë jemi mirë, jemi normal, po e bëjmë për të parë shëndetin e prodhues. Dhe unë e kam rekomanduar dhe po ju them prapë, është shumë e rëndësi që çdo mashkull dhe çdo 3 deri 5 vjet duhet bëjë një sperm për të parë si e ka shëndetin e prodhues. Sepse faktisht që unë po shikoj meshkuj 30 vjeç që janë zero, që nuk po ngeli të shazane, ose që ka një numër të reduktuar të spermës. Dhe kjo kërkohet patjetër dhe faktorët që tham, duhani, alkooli. Një faktor tjetër që unë e shikoj për ditë është pesha, mbi pesha, obeziteti. Çdo mashkull që ka yndyrë në gjoks dhe ka një yndyrë nga kërthiza e poshtë, prodhon hormone femërore, është femër. Do të thënë, bie aktiviteti mashkullor. Çdo qeliz e dhjamit, që quhet antibocit, prodhon hormone estrogen. Dhe kjo estrogeni ka një gjë, në këto obezitet, ka një ndryshim metabolik. Kemi një aromataz, që është gjak, që testosteronin e bashkullit e kthen në estrogen. Dhe atje humbet aftësia riprodhuese. Dhe kemi një numër më të vogël të spermës. Dhe një mashkull që nuk ka 60 deri në 80%, sepse në fakt çdo muaj 6 deri në 8 spermatozoide shkojnë për të gjetur vezoren. Je i jashtëzakonshëm, doktor. Kaq mund të them unë. E ke bërë shpjegimin nga A-ja deri te Z-ja për 17 minuta, ke dhënë dhe zgjidhjen. Faleminderit shumë, shumë kënaqësi biseda me ju. Ne kemi ardhur në fund të hapësirës së ekspertit. Do të shkëputemi për pak publicitet, pas pak do të kemi Marcelin në terren, i cili do i pyesi qytetarët, jo për temën që diskutuam, por për një temë tjetër interesante. Publicitet.